Nga tetova në Shkup, me fjallë 32 vjetë shtet, 32 vjetë korupcion që vret, familjarët e 14 viktimave nga zjari në spitalin modular në Tetov kërkojnë drejtësi. Ata përmes një protestet organizuar të ksheshi Skanderbeu, e duke marshuar para prokuroris publike, kërkuan shkarkimin e krye prokurorit Ljubomir Joveski. Familjarët dyshojnë se prokuroria ka fsheur faktet për tenderimin dhe procesin e montimit të spitalit modular, ndërsa përpos Joveskit, dorheqje kërkojnë edhe nga 4 prokuror tjerë. Dhe jemi dëshmitar të një papërgjegjësie totale në sundim kriminal. Në të gjithë nivellet e sistemit anashkëlimit në heshtje i ekspertizës gjermane, që po kjo prokurori më shumë e kërkoj, është skandal dhe dështim fatal i sistemit të drejtësisë. Ne si familjar kërkojmë shkarkim të prokurorit Ljubomir Joveski bashkë me prokurorë tjerë Besir Aliu, Anefia Meti, Zorica Pavlovic dhe Dejan Petreski të involvuar në fshejën e krimi. Si të zboruvat za integracija vo EU i vladenje na pravdata, novo ova država ne se počituva na svetot čovečki od život. 14 žvrtvi 0 dena zato. Familjarët kërkojnë hetim dhe akuzë të re për arsyet e zjarit. Nëse nuk përfillen kërkesat e tyre, paralajmërojnë mënyrat të tjera të protestave, ndryshe nga këto si që ishin deri tani pajtësore. Në protest morën pjesë kryesisht familjar të viktimave, por prezent ishin edhe disa qytetarë nga Shkupi. Rikujtojmë se për këtë tragedi, me një vit e gjysmë më burg me kusht të dënuan ish drejtorët e spitalit Florin Besimi dhe Artan Etemi, të njëtit nuk guxojnë ta përsërisin veprën në afat prej 3 viteve.